Dinamo kanë poshtur 2-1 Vllaznin në Elbasan Arena, edhe pse kuqebiut mbyllën me avantazh pjesën e parë pas golit të Sales në minutën e 28 të ndeshjes së vlefshme për javën e 7 të superiorës, dinamovitët përmbysën gjithçka në të dytën. Në minutën e 51 gjërat komplikohen në maksimum për të besuarit e Tomas Bërdariç, pasi autori i golit merr kartonin e dytë të verdh duke lënë ekipin me një lojtar më pak. Vendasit barazojnë shifrat në të 75-ën me Mandelën, ku edhe pse pati pretendime për pozicion të parregullt, goli u konsideruai rregullt nga sistemi VAR. Deri në vërshëllimin finale të arbitrit, rastet ishin të shumta, por finalizimi bregu që i dhuroi 3 pikë djemve të Ilirdajës erdhi vetëm në kohën shtesë. Pas ndeshjes, trajneri Vllaznis Tomas Vërdariç, duke uruar Dinamon për fitoren, theksoi se pas kartonit të kuq skuadra e tij duhet të ishte më stabël. Kundër Dinamos vështirë të luash me një lojtar më pak, ekipi mbrojti mirë, nuk i dham shanse dhe në shtesë patëm rast të mirë të fitonim ndeshjen. E humbëm vëmendje në fund, ajo që na duaj, më vjen shumë keq për djemt. Siç e thash, dy ekipe të forta dhe detajet ishin decisive kush do të fitojë. Ishte dhimbshme dhe nuk na vjen mirë.